Nuk e zënë moti atë që njeriu ka menu me në reqë. Njeriu është fukaro e lypë gjithë të gjo. Lypë gjithë të gjo dhe kur lundron në detë mirësh e nuk e ndalë lypë. Me lypë kur ke pëkë në votëm nuk është ndërë. E, mërë vlazën. Një jetë ka njeriu. Shpirti nuk është si barku. E me shpirti nuk mund është me dalë në rrugë e me kërku pokë për me shtru në botër. E, kjo milet është u vujtë. E vujtja i ka ditët e netët e randa. Është zëmru vlau me vlaun. Me motrën. Me nane babë. Edhe me fëmi, edhe me tanë botën. E zoti... Zoti e shef, njeri e u duhet me mësu. Por nuk mundet me mësu njeri e unë, veç fukar e lekit. Me kërku të mirën duhet me keni menqë. E i menqë mja u dheq fukar anë atë drejtim ku gjindet bëleku. Për ndajur blazën, me esë në rrugën drejt për eqetit jetës, duhet me u dheq nga një mësusë. Se dhamë të të keqit janë ma të forë se dhamë të njeriut. Miletit tonë me kontrolu gjithë shka. Edhe atë që nuk i përket. E banga lakmija. E rana asaj e ka josh miletin për me tërëltu gjithë shka. Me tërëltu edhe jetën e vetë.